mirë se vini në argument. Tema e mbrëmje sotme, lidhet sigurisht me zgjedhjet e 21 qërëshorit. Nuk do të flasim vetëm për zgjedhjet në aspektin teritorial apo atë administrativ. Sigurisht do të trajtojmë edhe në qështjen dhe në spektrin politik. Kresisht, do të fokusohemi me do e mos të këbashkit më të mdha dhe në veçanti të këbashkia e dursit. Për folur për të, unë kam kënejsin kem të kemftuar ishkër të arë në bashkis dursit. Zotin Erqiri Gorea, ju falenderoj shumë që jeni në argument. Falimderit edhe ju për mundësin që më jepni për të komunikuar me, me qytetarët e dorësit dhe me audiencën të uaj. Zotë Gurea, ju jeni kretari bashkisë i fundit i të djaftës, si partizë demokratike për qytetin e dorësit. Unë duhet të pyës fillimisht, për të, më pas për të futur më, më thelësisht në zgjedhje, bazuar në gjithë debatët që përshvillohen edhe në ligjin për reformën teritoriale. Në adhe ligjë endet të munguar të decentralizimit, ku sado i rëndësishëm të jetë një, ba, një, një bashki, po nuk u realizu ligjit desentralizimit, ajo qeveri do vazhdoj ta kontrolloj. Por që kjo e dyta po mungon. Si paraqitet Bashkia e Durrësit? Me reformën territoriale është më ndryshe apo është po ajo? Unë do të them që të gjitha ligjet që krijohen në Shqipëri, sidomos kur iniciativat merren fill pas zgjedhjeve, kanë ngarkesa emocionale, të cilat përmbajnë në vetvete konvergjencën e interesave të forcës politike që ka fituar zgjedhjet. Natyrisht kjo dëmton procesin, sepse emocionet për të fituar me çdo kusht, Deformojnë dhe realitete. Që duhesh bërë një reformë territoriali, absolutisht që duhesh bërë. Unë jam shumë dë akord. Por masa në të cilën duhet dë bërë, dhe kualitetet me cila duhet dë bërë, këto janë përstaj që hajnë diskutimë sa të duhesh. Sepse shdo reformë ka vështërësit e veta. Dhe kësaj duhet i parapri në radhë parë një studim shkencor, duke marë parasysh asysh kualitetet e vëndeve përndimore që nuk mungojnë, Por, do të reqër dhe një mendim i gjërë popullarë. Pse? Ne kemi 30 rëdhët vjetë, dëzët vjetë që kemi ndru lekun dhe flasim ala me lekët pra, e vjetëra. Pra, nuk, kemi fare, nuk jemi akoma të, të fokusuar ose të, të mësuar me një situatë të tjilë. Për shemë, po marim një komunë në durës, për shemë, komuna Shënblash. Imaginojë të Ta kesh me një emër tjetër për shembull, Komuna Synej. Po e thos do të marr. ndrua emrin. I ndrua emrin. Do të thonë që këtu do të filloj sepse sistemi adresimit nuk ka vetëm aspektin territorial, ka edhe aspektin komunikativ. Si do të paraqitet në shkresa, si do të paraqitet në gjeografinë e territorit, si do të paraqitet në orientimin që do të kenë, jo vetëm banorët, por dhe në, si të thush, në asamblimin e këti teritori të ndryshuar me pjesën tjetër të teritorit që e ka, e ka marë, ose i bashkan gjitët. Në këtë, në basë reforme, bashkja e reformë, një, bashkërë, dursit është më e madhe. është më e vështirë për të ba, administruar? Bashkja e dursit... Do të jetë okay. më e vështirë në basë njështë një qërëshore? Në gjë, jo, administrimi është... Administrimi është përmendimin di më shumë i rëndësishëm. Por në ratë parë, administrimi do të thotë kualitet administrime, se kualitet qeverisje, Ale. që do të thoti qik më larkë, a do të kemi në ligje dhe regulore që do të përgjigjen përgjigje rigorozisht kësaj situatet të re, sepse ne po hymë me reformë teritoriale, po ligje të i kemi po ato që kemi pas në zgjede dhe tjera, atëherë kjo loj shartese, si të nashkojnë këta zgjede, Si mund të ndryshoj administrimi nga nga ato ligje që janë po ato të vjetra dhe njëkohësisht çfarë mund ndodh në zgjedhjet e tetanishme nëse ligjet i kemi të vjetra dhe duke filluar që duke, duke filluar që ke qendrat e votimit ke banorët e regjistruar në to ke martesat ke kutitë të votimit duke vazhduar ke orientimi ose adresimi i votuesve për të shkuar dhe tu vazhdu pasaj që ke komisionet që vinë komisionet e qëndëve të votimit, komisionet lokale, komisionet centrale, gjitha në rralë në vërgëzimin e kësaj. Plus, pasaj që është edhe tek teknikat e fushatës do të ndryshojnë, do t'jenë maj gjithë përfshirë në avsira më të mëdha, naturisht që kërkon kandidat që t'jenë të fuqishëm, pra, sepse do jenë në rang guvernatori. Shumë është dhe mund t'jenë dhe më të fuqishëm se ministra. Do t'jenë kandidat fuqishëm, pra duhet ke një eksperiencë të madhe menegjeriali dhe të të kënë dëshmuar që din të administrojnë, sepse kuptohat që të zjedhër dhe një kandidati nuk është shaka. Në që se këthejë në formën e shakajt, e gjithë rëndesa e kësaj shakajt dhe të bimë e qytetarëve. Pra pa përgjishmëria, ose, si të thush, pafësia e qeverisës gjithmonë, bjenë në kurizin e atyre që e votojnë. Pra të qytetarve tjeshtë, ose të votu zë tjeshtë. Dhe kjo është një rësujë më shumë. Pra, harmonizimi i këti kompleksi është te për i rëndësishëm, po një kohë dhe një periudë ka një shkurë dhe për të bërë harmonizimin dhe për të ambushur me, me regularet, me ligjet, me, me standardet e duara, do të shaloj me sigurin këto. Nga dhe po e shojmë të kësa, kësa po e afrojmë i ditës gjedive. Sondajet, po bëhen apo zhvillohen sondazhe për të kuptuar qoftë kandidati i mundshëm ka dhënë potencial sondazhe sondazhe po, po bëhen po për fat keq si po bëhen dëgjojmë rëndom që dalin në ekranat televizore thotë un kam bërë katër sondazhe un kam bërë 5 sondazhe duke filluar jer në situatën që jemi kandidat shpallur sa asnjë në vërtetë që të ketë një sondazh real që sa e mbështesin kandidatin dhe forcën që Pra, kjo e prish atmosferën po si e sëndalit. Si për përshvillohet në nënve sëndalit. Në nënve. Pra që se cili e bënë si mas shefit. Në rezultatet i të vetat. Gjimnazist aty ose student, edhe i thot, ti përmen e emrin tim edhe të filanit që nuk para qitë rezik për mu, kurse të filanit mëse para qitë. Dhe thuat përsa, unë kam dalë, se unë jam më presin, më bëjnë. Në një kohë kërë unë di për shumë nga informacionet e fundit, dje një një, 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 një njëri, më thot, kanë paracitur një person që lakohat për të zgjedhur, po dhe emra të krejtë për Në një kohë, kur tha gjithë, gjithë stafi, gjithë ekipi që punon dhe aty, ishte i përgatitur për një emrë krejt tjetër dhe i thëmë, pëse mungon e i këtu? Pra, janë sondaje të mbarsora me dëshirën dhe objektivat e kandidatit. Plus pasaj deformacioni dytë, që është dhe më i rëndësishmi, në bazë gjdo sondaje, del dhe deklaron grupi që ka bërë sondimin dhe thot. Teknika sondajit ka qenë kjo, janë marë në analiz, një grupim njerëzish, për i kaqë personës, të azem për 3.000 personës, i përkasin këtyre grup moshëve, i përkasin kësaj geografie territoriale, i përkasin seksit mashku, dhe kemi këtë rezultat. Një gjithë tjilë më ngonë del kandidati, pa pikë turpi, thotë unë kam bësë ndajë, dhe unë jam fitimtar. Zotri, ti mund të menëzhosh fushatën tate, por popullet menëzhosh vetë votën e vetë. vetë, vetë është e drejta ti të zjedhi. Shorit, për nëse të qytetarve nuk i paraqiten gjitha opcionet e mundshme dhe i cungohen po, në pjesë të ndryshme, si që përthoni ju, do, do deformohen të zjedhi dhe nuk vlenë. Sondajit s'ka vlerë dhe për mendimin tim ten, ten të në teknika jashtë zakonisht të rezikshme, sepse deformojnë procesin qysh në fillimin e ti, që orientojnë forcat politike, që në përgjësi jo vetëm forësat politike, për dhe ne si individ kemi qëpë të në gjëjmë vetëm lajmet të mira. Dhe kërë në gjëjmë lajme të mira, gjëjmë fitë, o, thëjmë, okej. Okay. Se shna vjenë mbrapa, pastaj, taj pëndohemi ma si ka ndodhur. Pa e që ka ndodhur nuk shbëhet ma. Pra ne këto janë, janë, si të thush, iniciativa individuale, po me prapa vitë rezikshme për, për mendimin tim, që nuk duen lejuar. Do... Po kush mund të ndalë? Se duke të ndalë forësat duke politike? Duke filluar, duke filluar që këtu në zotri, dakordë. Institut, i ndalojnë edhe gazetarët, edhe njerëzit e medjas, edhe qytetarët vetë. Por shumë në, në durës, televizori lokal ka bërë, ka marrë dje, në pytje, Shiletar. një mori qytetarës, cilët nuk kanë dje një fare, asë kërkush nuk i ka pytur, asë me telefon, asë me kontakt direkt, asë i ka dhe, formular dëshiroj, si dhe bitem, në formular që të shprejë, se këtë të shirojnë, nëse si të shirojnë. Dhe, unë abitëm, në qëfëse objekti, në qëfëse sondajë, ka i objekt, objekti është votusi. Votusi së një gjatë, hërësishë po Po um, më do bërë në mënyrë të kufizuar ati ku ose, duan të... Bërë. Ose unë di edhe një sondaj që është bërë në një adres elektronike, ku një ndëryrje inteligente me një grupë kompjutërësh me IP të veçanta, ka futur 100 vota, 200 vota me njerë. Dhe rezultatë i sondajit nuk ka dërshuar farë. Pra, ka dhe gjerët të tila që e komprometojnë shumë procesin e sondajit. Dhe unë do të të e gjithë, Sondaj... Cila cila është mënyra për ta bërë me vërtetë sondazhe mirë? Po mënyra e para punës mënyra mënyra direkte është mënyra më e mirë. Ku Contactin. ku sondazhet dhe njerëzit që bëjnë në të njëjtin objekt të jenë diferent. Dhe me përfaqësues nga të interesuar. Për shembull, nëse ta zej Partia Demokratike në Tiranë do të bëjnë një sondazh për tre emra. Të tre emrat të kenë nga i përfaqësues në sondazh. Ti kur grupi, Këtë, si që shkëndër votimit. Këtë dhe tjede transparente, të jetë dhe sigur të dhe... Në fund, pasaj, dilët dhe thuët që grupi përbër nga filani, filani dhe filani, morën analizë, ka që mostra nga këto mostra, ka që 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 dhe jepë një rezultati gjithë mund një është preliminar. Ka dhe raste kur sondajët dalin diametralisht kundërta. ta. Por, përmendimi tim janë shumë të rëzikshme dhe nuk duen pranuar si argumenta ke kandidatët. Ajo që do të thujon për kandidatin do t'ishte përbendimin tim, ka ardhur koha që si që po thua për dekriminalizimin e parlamentit, ne në rratë parë do të merëmi me dekriminalizimin e zgjedhjeve. Sepse janë zgjedhjet ato që përdojnë, është fabrika, zgjedhjet janë fabrika që përdojnë kuadrin politik, duke filluar nga deputetet, kërëtarët e njësive vendore, të cilët pastaj sielin, si pas kualitetetve që përfajsojnë, si edhe dhe administratën dhe, dhe vlerat në brapa. Po ju përflisni po për procesin apo për kandidatët? Apo kandidati është pjesë e procesit. Pra, që do të thojo? Dhe i tani, kemi digjuar në përmetja, jemi vetë dëshmitarë, që votat blehen, votat vidhen, votat trafikohen, Mblidhen kartat e identitetit, Mblidhen pashaportat, ndalohen njerëzit me shku me votu, kur janë të kundër shtarit. Pra, kemi një një mori ndërhyrjesh që bohët në procesin e procesi zgjedeve, që dëmton rëndë kualitetit e prodhimit kësaj fabrike që në themi zgjedi. Ate duhet të bërë për këte. Për këte për mendimin të i masa do të jenë darësike. Duk e fillu Sënë që ke... Në që ke kandidati... Se kemi 25 vjetë që ndodhë kjo. Që ke kandidati, për shemë do kandidojnë dy, tre kandidatë, të përsojnë formularin dhe të thëjnë qëpë se unë ose stafi im, vërtetohet që blejnë vota, ndërhynë kutit e votimit, bëjnë këte, bëjnë këte, bëjnë këte, bëjnë këte unë deklaroj, vetë deklaroj i skualifikuar nga gara. Po ju vërtetua? Po ju vërtetua, natyrisht. Pra, kjo është po i... Po duhet ta besoj duhet ta artoj këqë zëja një formulari që... Ose, për shemull, tjë. ne dim shumë mirë që mlidhen kartët e identitetit dhe, dhe pasaportët, pun po, të rejtë një vlerë. Po kartët e identitetit pas dhe, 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 dhe pasaportat, shumë mirë, 2-3 ditë para zëja dhe mund të bëhet një inventar me sondaj, atje ku ka informacionë, dhe t'i kërkohat, kjo të bëhet publikisht, dhe nga, nga, nga organizmat të shtetit që merë me këtë punë, në qëpë kapës që nuk e ke kartën e identitetit dhe se ke të nëndzuar, atëherë e ke shqitur. Atëherë të ke penalitet, dhe në qëpë se njerëzit do, do, do të kuptojnë pasojen ligjore, të shqitjes kartës, që të shqitjes kartës, dhe për, dëshkimit do të jetë shumë e rafë. Pra ti që e ka shqit, dhe pra ti që e ka blerë. Sepse po ta, kjo ka dhe aspektin moralë, në një, një, një logaritet tjesht që bëtë për 4 vjetë, që janë 1200-300 dit, qeverisja, një fatlum që mund të këtë marë 5.000 lek të reja, për, për një votë, që naturisht e ka marë nga njerës që ku i kanë gjatë të parajë. <të> Filojnë pas e ke burimet financiare. Pa, ke burimet financiare. Po e dyta, duhet sjaruar që zotri, po të pjesto është të 5.000 lekshin, me 1.300 ditë, ty të bjenë 3.4 lek në ditë identiteti jëtë gjdo ditë, ti me 3.4 lek kështë shtyrën tate dëshirat e tuja, objektivat e tuja dhe pretendimet e tuja. Dhe në qofë se ti nuk zgjell njëri unë e dur, atëherë një ditë kur ti të kesh punë me këtë njëri, këte 3.4 lekëshin do të konvertosh në 3.4 milion lekë për të barua punën që ke. Dhe ti do të paguash 10 fishin që në fishi në asaj që ke marrë, ke përfituar. Pra, banga politike është banga që krediton me interesat më të larta. Pra, në që si ti merë 5 lek kredi sot, do të pagush 500 lek për 4 vjetë. Sepse ti do ngjelesh pa rrugë, ti do ngjelesh pa... Sepse nuk do votosh durin, po do votosh atështë ta bleo. Ti do votosh një rrugë në dur, që tjetë, një rrugë që do të përpicët për ty. të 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 me që duhet qytetarët zbulojnë njëri unë e dur, po dhe bashkit përfshira të dur si gjitha, duhet kemë në drejtimin e tyre njëri unë e dur. Për i dy mandatesh në durës, drejtonë... Katër mandatesh. Katër mandatesh. Drejtonë, zoti Vëngjush Dako. Vëngjush Dako për i dy mandatesh, po për i katër mandatesh, drejtonë e majta. Drejtonë e majta për i katër mandatesh, zoti Dako për i dy mandatesh. Në ende nuk e dim nëse a do të zyrtarizohet për balë të njështë e -21 po unë duha të pyës nëse të si model, jo si individ në vete, me qëfar modeli mund të mundet e, kandidati i i ardhëshëm, që ofëse do jetë zëllit dago pra i që kanë bajtur gjatë dujë mandate unë, dhe vjen nga një eksperiencë. Unë do flasë nga eksperiencë, si kryetarë bashkje, për po dhe nga eksperiencë që kanë pasë si trajnjeri i partijës demokratike për zjedhurit lokal, do dhe në periodën e kandidimit. E para punës do të pasë parasysh bët analiza, kush është zotit dago? Dhe në ne pretendojmë që zotit dago i ka kohar për të ndërruar, për të ndërshuar, do të qikojmë të radhisim arsyet. Pse Zotit Dako duhet ndërruar? Qfar ka të mira Zotit Dako dhe qfar ka të hia? Pra, modeli kandidatit që do të përbalet me Dakon, do të jetë një model që të përmbushi ato që ka lanë mangut të Zotit Dako. Pra, në qëfëse Zotit Dako është i lidhur me intereset e betonit dhe ka betonizu qytetit, nuk duhet i lidhur me intereset e betonit, sepse do të jo, cilë në prap një Dako nëmër 2. Në qëfë se Zotit Dago nuk e ka pas për gjeshëmërin qytetare për të dashën qytetin e durësit, do të zhjedi me njëri që të dojnë qytetin e durësit. Qëfë se Zotit Dago nuk e ka pas individualitetin e vetë për të kundërvën pushtetit qëndërër, dhe nuk e ka, do të zhjedi me njëri që ka identitet dhe që donë qytetin dhe qytetarët e vetë, që për interesat e qytetit dhe qytetarëve të bëjë dhe oponensën, për të përfituar atë që donë qytetit. Pra, këta e shemb Po modeli duhet jetë një model antipoti këti njëri jo që ne duhet më zëvëndësojmë. Nëse duhet më zëvëndësojmë, pa tjetër duhet më zëvëndësojmë. Jo një, dë dë model, zë jo, një i modeli për... në gjashëm. Se në që se do të temi, zoti Dako është i pasur dhe ne do të zjedhë i mjetë pasur, ne do shkojmë aty ku folim shparë. Ke kriminalizimi procesit. Sepse qytetarët nuk duhet të votojnë për atë e 5.000 lekshin. Qytetarët duhet të votojnë për tarnë më në tyre. Qytetarët nuk duhet të apresin ditën e zjedhë Për më tepër që 4 vjetë. Si ditë Bidroga. Jo, jo, ja, ja, si një ditë filantropike që të falë njëri, diçka, qka, duhet të apresin si evenimentin më të rëndësishëm të jetës tyre për këtë periud. Pra, ku dhe parë pasqëron shpresat, aspiratat, dëshirat, pse jo dhe nevojët e tyre. Në qëmë se të themi ki, që gjatë kësajt periudet durës se qytet me papunësi shumë të lartë, si të zgjithet procesi papunësis. Së për shumë nga analizat të bëhen, shumë e erët se... e ardhëmja, pse? me këtë dëndësi ndërtimesh, po humbasin si përfaqet për ndërtim. Humbja si përfaqet për ndërtim do të thotë pa mundësi për të ndërtuar. Pa mundësia për të ndërtuar si jelë rrullin e vëndëve rrulli të punës, e ne edhim 7% kemi të punësu në ndërtim. Dhe Ate, ai i sektorën e zonën vizionin, Dhe mu më vjen keq, që deri tani të gjithë shkojnë bëjnë kozmetik, direkt vetë, ose zgjedi një stafë specialist është për kozmetik, por asë një nuk bën program, dhe s'ka zgjellur asë një staff programi. Pra, në qëpë se, qëp se dikush, të asë partia demokratike të të nominoj tëra kandidatë fillimisht për dursi. A ka dalë një nga këta kandidatë thot, po, të thotë, po, unë e kam programin? A, dhe balafajqoje. Të të gjënë qytetarët, kush je? Qfarë më bardë vetë vetë dhe qfarë dosjelë, shkush dhe jetë për qëmëria? Po, këtu dilët me me tësa deklarata absurde. Deklarata që për, dhe premtime dhe zda e konshme. Për fat keqë, bështetën dhe nga kryetarë e partive, që kandidati i më shifarë të shurë, a thu se janë duhe për balë gjellat e detit, po mirë, djim... dhe ato ka ligjën e vetë kër, për, e vërtet, për, disa, për balë. E vërtet, disa drejtime, për shumë të, të një programi të mundë shumë, 3-4 pika objektiva a kryesorë që duhet këtë një kandidat i rëndësishëm dhe i ndërgjejshëm që po drejton bashkine dytë nëse nuk ga më të madhe në bëndë. E para punës, kandidati do të adenë qytetit. Por dashuria për qytetin ka shumë komponent që e lidhin. E para punës, jeta me qytetin. E dyta, intensiteti bashkëpunimit me qytetin. E treta, eksperienca me qytetarët. E katra, jo konflikt interesi me dhe tërë. Êshtë e mundur? Se është e vështirë? Jo, jo, është e mundur, sepse, për shemë, kur zhjith deputeti, të thënë që ke konflikt interesi me të tyrën, koqën këtë dhimës për të për i kërkot të i mandatin, se ka konflikt interesi, ka, ose ka qenë këj Ministrë Shqenësis, një mandat për para la, la mandatin e, se kishtë e konflikt interesi, Po kjo të tjetë dhe për një kërëtar bashkije, mos ketë konflikt interesi, pra qëmë se t'je kërëtar bashkije, që ke punë me betonin, ë, ke firë në betonin, që këtu kuptohet që ka interes. Dhe këto së bashku përbëjnë për mu, kjo është e para që ta dojë qytetin, dhe të mos ketë konflikt interesi me qytetin. E dyta, duhet ketë hapsiren dhe horizontin e nevojshëm për të menduar që në projektet e ti të zgjidhi ato probleme që përgupojnë qytetin. Për shumë probleme universal është papunësia. Si ta zgjidhi këtë problem? Probleme universal është janë teritorit e gjelë vërta, janë parqet, janë për fëmi, Si do të zgjidhni? Në durë zonë e plajgjit janë dhe kanalizimet në së zgjidhni. Si do të zgjidhni? Po folim për zonë e plajgjit në përgjësi, mund të jenë shumë gjera. Kjo ka lidhe pas taj me papunësin, se ti në qëfë se do të ndërtosh një turizm intensiv, do të të hapje dhe në dhe punë. A, a mund të jetë ajo zonë e plajgjit dhe zhvillimi, integrimi, funksionimi i mira asaj, sa jo punon vetëm 2-3 muaj në, në vitë edhe pas taj sepse Unë jam dakord që turizmi ma intensiv është në muajt e verës. Po s'ka përse t'jetë vetëm në ta. Por, turistët nuk vinë vetëm se ti ke plash, vetëm se ti ke det, vetëm se durë si ka 265 dit me djel. Kjallë vjetë. Turistët vinë edhe për të bërë një jetë kulturore, sportive, pra vinë për të relaxu. Se ne dim shumë mirë që ka dhe turizm dimëror. Ka dhe turizm stinor që mund të jetë i vjeshtë ose se i pramberës, si pas, si pas aseteve që ka në gjithë Po, problemi është që këto quen potenciale që ka një qytet për zhvillim. Dhe durë si ka? Dhe durë si ka potenciale, atëherë si duen po, do. Po, sot nuk i shfridzon. Si duen zhvilluar. Pra, kandidati duhet këtë qartë profilin e qytetit. Qëfar profili ka qytetit? Se qëto profil të jep ku shënë pikat e forta dhe ku shënë pikat e dopta. Pikat e forta do t'i mbështesësh për zhvillim pikat e dopta, do t'i përmjërsosh që t'mos rezultojnë si fren e zhvillimit. Pra, do t'kesh kulturën e nevojshme, dashurin e nevojshme, do t'kesh fantazin e nevojshme, dhe për mendimin tim, sot, me këto mdarje teritoriale, ka ardhë koha e menegjerve, njerëzve që din t'i bëjnë gjërat, po dhe njerëzve serios që din atë që thonë të mbajnë. Se, dhe, se, dhe, se desha dhe pyës, ja, është një, një punë shumë e madhe dhe një objektiv shumë i vështirë, pra, të realizosh ato që premton... kandidati duhet marri përsi për si përgjegjësin, për jo për fitimin. Të marrë një dëtyrë, është shumë e rëndësishme. Sa më e madhe, sa më e lartë një dëtyrë, a që më rëndësishme është përgjegjësia, që bie mbi ty. Dhe sa më të punoshti, a që më shumë, dhe të marrës mbi supe, malkimin e ligjit dhe të qiletarve që e vojnë. Edhe pse në rralë herë shohim këtë, këtë të ndodhë, pra, urojmë që të gjithmonë në shpesht. Dëgjera janë shumë të rëndësishme. Zgjedhjet janë fabrika që prodhon klasën politike, e cila am bledhë rotullë vetës një administratë që mund të punojë për mirë ose për keqë. Dhe banga e kreditimit politik është banga me interesat që paguon interesat ose dëmë shpërblimin më të lartë, një pakujnësi ose se budala dhe që bënë momentin e votimit. Dhe kjo duhet t'i shpjegohet, është dhe tyrë dhe e medjave, t'i shpjegohet qarë tjede... qytetarëve. Ata të edukohen me këtë kulturë që ta kumtojnë, që jetë atyre nuk kushton 3.4 lekë në ditë. Nuk, nuk duhet absolutisht as të me... As nuk je me këtë kosta. Jo qytetarë, pa as lypsarë nuk je. Qytetarë duhet kuptojnë sepse është dita më rëndësishme identitetit të tyre. është dita që ata i lusin të gjithë. Dhe në momentin kur ata janë, sepse është sovrani, atë ditë që aji është mbret, silosi duhet mbret. mbretëroj, duhet cilët si mbret. Shme vërte. Jo si lupës. Ndjekim një apsirë publicitare, rikëthejemi me bashkinët dytë më të madhe, atë të durësit, jo vetëm si qytetit në vetë vete, por edhe duke e trajtuar si një model për gjithë zhjetët e 21 qërëshorit dhe bashkive të reja që do të kryohen. Hapsirë, këthejemi për njerë. Thank Jemi në argument me mua në studio është Zoti Arqile Gorea, ishtë dretori për gjithë shumë i postës shqiptare, ishtë kretar i bashkisë dursit. Po flasim pikërish për qytetet administruara mirë, për zgjedhje të realizuara në mënyrën më të sukceshme, më drejtë dhe më transparentet mundshme. Po marim rastin e bashkisë dursit, kresisht rastin e bashkisë sërret të dursit, atë që delë në 21 qërëshorë, për të reguar e vetë modelin që duhet ndiqet, por edhe vëmendjen që duhet marrë një diskutimi tillë, ku zgjedhjet nuk janë thjesht zgjedhje, por në fakt, siç thatë u në pjesën e parë, janë mënyra më e drejtë për drejtë e sovranit për të mbretruar, për të qenë mbret. Zoti Gorea. Meqense ndryshe nga nga zgjedhjet për zgjedhjet qendrore për qeveri, për qeveri qendrore, këto për bashki, pavarësisht madhësisë do të kemi tani, janë ndihen si më direkte me me njerëzit. Pra, impakti që ka një kryetar bashkie është shumë i drejtë për drejtë dhe shumë i prekshin nga qytetarët, se sa që ka një minister apo një, një drejtu e si lartë i qeveris. Ju, si me ndoni, kandidatët dhe më pas vetë kretari arqëm i bashkisë, si në rrasin e dursit po dhe në rrasin e qytetet e tjera, duhet këtë më shtetin popull, në qytetar, në njerës, apo në parti dhe forca politike? Para vonës absolutisht, rolin kërësore ka sovrani. Sovrani duhet të apriqe kandidatit. Po çeta pëlqej kandidatin duhet jetë një model që nuk i ka lënë shihet të hedhura ose nuk pritet. përqëmëria e kandidatit e shumë e rëndësishme. Që din të thot, po din se do të bëj. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse një parti, për shemb, marim Partinë e Dursit. Ka 6000 anëtar, po votuesi do të jenë qindra 30000. Atëherë, janë shumë, si, shumë i madhe e gri. Po, po elektorati që së është me parti, po që ka preferenca, ose është i lëkundur, është pjesa dominante. Pra, kjo kandidat sa do jetë i zoti, sa do të punoj pompa elektorale e këti, për të pompuar të tendenca elektorale, drejt kuti së votimit për logaritë forcës politike dhe të kandidatit. Ku këtu rolin e tubacionet dhe së kapilaritetit, e luajnë strukturat e partijës ata janë përrejt që i kryojnë lumin e lektaral pas taj për të shkuar në drejt fitores. Pra, është në rratë parë së në rratë dytë është ngritja kësa i strukture, pra, e tubacioneve për të mbledhur prodhimin e lektaral dhe për të quar drejt e në ambarat të partijis demokratike, ose partijis që do të përfejsoj kandidati, dhe të kandidatit. Kjo është tepër e rëndësishme. Pra, do të kemi një kandidat jo vetëm më mbështetje populare, po një kandidat që të ketë rjetin e thithjes ose të ketë pompën elektorale të fuqishme që të ne të mos kemi humbje. Po duhet të fërmëzoj humbje, besim, duhet të fërmëzoj siguri, duhet të ketë një gjitha një program pa tjetër, pa tjetër, të prekshën tjetër, dhe të kuptushën nga njërëzit. Dhe kjo kërkon që të ketë dhe fuqi politike. Dhe kjo fuqi politike gjithë mund vjen nga forca e cila e cila e, e ka lindur ose e ka pjell kandidatin. Me që jemi ke forca politike, në këto zgjedhje, për sëri, bashkinë e durësën vetë vete, po edhe si model për gjithë qytetet e tjera, duhet tjetë kandidatët duhet dominojnë nga partitë voglja, apo për sëri të duhet të drejtojnë me partive të mëdha? Jo, në skemën politike, gjithmonë partitë në gjujnë për kandidatë. Por, e ke që është që analizat e gjujetinës kandidatëve, bëhen nga njërës mediokër, ose njërës që jo nuk njofin teknikat elektorale, jo vetëm që nuk njofin raportet që kryon kandidati me personalitetin e ati në popull ose në, në strukturat e partijës, por që nuk kanë asë përgjëjësin elementare që të mendojnë se që ndodhë mas ditës së zgjedeve ose në hararin që të të hapen kutit e votimit dhe të të nëmëran votat. Kjo është shumë e rëndë. Për andaj, unë gjithë mund kam qenë partizani asaj. Në qafë se për një parti, x parti, ka dy ose tre pretendent për një vënd, të dalin dhe patë, Të për të shpallosin, si shëndon një, një botër, kur se këtu ndonë e kondër, ta kandidatët i, i fshien debatimit me, me qytetarin, debatimit me mbredin, po debatimit me gazetarët, partia bo monolog me vetë vetën, dhe atëherë ku u seleksionu më i miri, në të shqilë. Se po kjo eksperienca ma e mirë, dhe kishën dhe vëndet e tjera. Kemi një problem të madhë, pra me sondajët nuk e dalim të seleksionojmë do të sepse zhvillohen në, në mënyrë private. Me debatin pa, që na mungon këtu, nuk e zjedhim do si të se kushtë është, si të janë bëjmë në këtë fundet. Një informalitet marrë në vetë vetës, dhe kjo informalitet marrë në vetë vetës është më i dëmshmi. Sigur nuk i besojmë asë vetës dhe tonë. Ne kemi frikë edhe doktorin, në zdumë që kemi kem k kem për të shëruar, vazhdojmë a agravojmë gjëndjen. Dhe kjo është i tendenës është zakonisht negative. Dhe kjo është për gjithë jetën, në fakt, Shqipërin, nuk vlemve dhe për doktore. Po, edhe kjo është kjo është shumë, për ne kandidati për përmendimin tim, ati që thashëm shumë pompa elektorale, që është struktura dhe vëzot a këtë fëjqishë. Dhe kjo ka të bëjë dhe me motivimin dhe moralin e strukturave, se nuk pretë vetëm kemi pritëshmëri elektorale qytetare, po kemi dhe përqëmëri e elektoralit të strukturat dhe të partijës. Sepse dhe ato kanë pretendimet e veta. Një kandidat që vjen nga tjetër atmosferë, nga tjetër klim, është i mbashdu me atmosferën dhe klimën nga e cila vjen. Dekord. dekord, dekord. është i puna sa e bimës që, në qofë se kemi një bimë tropikale, nuk mund të mbjallësh në polë të veriut, mund të jetë shumë e bukur, mund të jetë shumë e mirë, dëshira jo të për... që keni një, një eksperiencë në, në drejtim administrativ, qëfë ke posta shqiptare, po mbi gjitha dhe të pysë për eksperiencën në drejtim bashkitës durësit. Besoj e ndisht një vazhdimisht të shpëndot në të qytetë. Sot, cilat e në sfidat? Me cilat përbalë? Sfidat, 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 në të ashtë dhejërë. Sfidat, sfidat numër një është... Jo, sfida konkrete, nëse një qytetari durësit në shë, te kësa ju e thoni, a i do e gjej vetën, me siguri dhe... Nësot... Sfidat kërësore, e para punës duhet të kuptosh, kush është qytetari? A është një banor i qytetit që ti pretendon të qeverisësh, që ka nevojët e veta. Pra duhet shofësh, këtu duhet filloj e vë mandja. A i duhet dëgjojnë që pretendimet e ti do të marri në esër një rrugë për të zgjithur. Kjo është kërësoria, po kjo rrugë duhet jetë e pesushme, duhet ketë kompetencen e vetë. Se ti nuk mund të shkosh kërë rrubaj qepsi për rrugullu këpucët tjetër jo. A s'ke marangozi për kërështë. Po nga du të kuptoj unë, qytetari, që a i që po mje premtimin... Pra, pse ngritëm problemin e debatit? Që unë të asjaroj qytetarin, të komunikoj me te, se këtu fillon trafikimi, pastaj. Që a i duke dy gjuve të mbomba elektorale, që unë do të bëjkëshu e do të bëjkëshu, a i gabon. Pra, dhe tyra nëmër një është qytetari tjeti qartë në ditën që do të votoj. Po kjo mundohet në me debatën me kandidatëve, bomba shfryhen, se së zbëjnë. Po ama ka abonensën, Sepse ne, ne zgjodhëm sistemi demokratikë si sistemi më i mirë. Pse? Se kemi pozit-opozit. -pozit. Po brenda vetës kemi pozit-opozit. -pozit. Pse më hojnë pozit-opozit mërën a vetës ta? ne në përgjusin a përqenja sëmendet. Ne duon kandidatës që së rebenojnë. Por rebelimi është pjesë e transformimit, është pjesë e suksesit. Pjesë e Gjithmon Gjithmonë veqetimi s'jel infeksyon. Dhe ne infektivët i preferojnë më shumë sepse duham njerës që tjenë jesmen, ja ma thënë lepe, peqe, por, ashtu. Shi, si tush, një me, me bikok, po, ka shumë. Mi po kjo është i, si të thush, një harmonime me atë që i ke mbikok, po është i praktise atyre që ke, që u ke marrë besimin për t'i përfejsuar. Pra ne duhet se zbonë, që fushat e elektorale në ratë pashë, debati dhe gjitha, të këvergjën të rritë asaj që njerëzit të debatojnë, të shpalosin projektet dhe planet e tyre, po të dëgjojnë dhe oponentës si që ka këndrështari për ta. Dhe kjo bën demokratike pas taj fushatë. Dhe ndoshtë të debatë duhet zhvillohet dhe, dhe brënda partive dhe më pas edhe me partit këndrështari. Po, ati ki tha më parë. Pra, gjitho partit duhet këtë bërë të rekandidatit t'i nështronë debatit, të në shpalosi programet. Ose pas taj do të ndodhe e që se cili kandidat nuk do të merët as me programin, as me strukturat e fushatës elektorale, as me problemet e qytetarve, po do merët me linjën vertikale të penetroj ose të, të uzurpoj ato që i ka në dorë t'i vendosin këto punë, dhe pasaj, kjo është i pura asaj bështyn, lartë dhe të bjetë gjithë në bikokë. Pra, e rëndësishme është që në qovë se kemi zgjedhur sistemi demokratik, demokracia fillon që poshtë. Në qovë se unë jam pretendent në ratë parë, duhet të pranoj demokracinë se do të jem kërëtar bashkijë një sistemi demokratik. Dhe që të pranoj demokracinë, unë duhet të pranoj debatinë dhe që të përrej debatin të dhenjë vje gishtin kokës. Sepse në qëfse këfutet kjo kulturë dhe eksperiencë, unë jam i sigur që 70-80% e këtyre njerëzve që kandidojnë sot nuk do doken kurajo për me u registruar si kandidat. Ashtu si nuk kanë kurajo sot, shumë njerëz të mirë dhe të pregatitur, që nuk kandidojnë sepse s'kanë klimën e nevojshme. A i thotë, mund t'jemi ditur, unë kam një bibliotek me libra në kokë, Po këtu s'ka debat. Kam një tren me eksperiencë që mund të apretar, po unë s'kam shina, s'kam kutecë, sepse mu më janë mbyllë rrugët, pra shumë i rëndësishën t'avani për të ndime dhe, se mbi dushe me në të gjithë, të mlejt dhe të po në qësë se të avani ullët, normalisht të vejit dhe të hecin e vrapë, kurse të mlejt duhet zvarisën që të hecin, po atëherë po zvarisën nuk janë më të mlejt, Që kuptim Janë të depersonalizuar. Po ne, jo vetëm që s'po shohim të debat brënda jashtë, si që po argumentoni ju, po ne s'po shohim asë kandidat në këtë pikë. Bashdojmë dhe presi... Po, kandidat ka, ja për shumë, de duricit, shumë 8, 8, po të më rastin e dursit. Në strukturët e partijës demokratike, dursit për shumë ka nërë tjera në 83 kandidat. 83? 83! Po, po të qikosh pjesën bazike se që kanë s'jelë, pjesën numerike është po... shumë e mirë. Pjesën bazike është që unë dhe të mund të jenë të gjithë janë janë, thotë kushtetuta që gjithë kanë drejt të zgjedhin dhe zgjedhin, është absolutisht e drejtë, por në qëpë se do të kuptonin se kush do t'jen hapat që do t'ndjekin dhe filtrat që do t'kalojnë, naturisht që do të ishin edhe raporti me, me pasqyren, se ka shumë njëra që kanë pasqyren e thyrët. Po, në këta të edhe të drejt, pak mbeten. Dhe këto që kanë pasqyren e thyrët, dikush kush e shekegja, këto që kanë pasqyren e thyrët, mbajnë 2-3 njëra zrogu që ti bëjnë komplimenta, që të mos shofin fëtyrën e vetë po të ashofi në përmjet fjallorit atyre që mbajnë bërapa. Pikrisht të prishët procesi. Këtu dhe formohet fëtyra e kandidatit, këtu dhe formohet aspiratat e njërësve që pretendoj ke kandidatit. Shumë e vërtet. Duke qënë se jemi afer fundit të, të emisionit, dua të pyës pak edhe për eksperiencën të këposta shqiptare. E keni lënë në fund të nëndëmëjorit të par të vitit 2013 pasë bi tetë vjet që drejtoni. Sot posta shqiptare ju duket në nivelin që keni lënë apo vazhdon zhvillimin dhe rritjen që Absolutiv. që mendova të gjithë duam? Absolutisht jo. Ja. Nuk është e vërtet se nga një, Sh... një vit në tjetrin nga Une unë dhe një dhe në rritje financiare. Edhe, këtu në studiot e televizionit tuaj kam parë drejtuesit e posta shqiptare që Jo, pa u marrë me drejtusit, tjeshtë në, në qështë jo, jo, në formë. E para punës, kur të afrohet një post politik o po administrativ, nuk do të cilës si pushtuësë. Po do të cilës si njëri i përgjeshëm që ke detyrime. A i që ndodhin post shqiptare Shqiptare, ke një masakrë e vërtet administrative. Do më thënë, post Shqiptare, kur dërzu i se ke 6 postat më të mjëra të botës. 6 postat më të botës. Po. kjo është shpalur botërisht në kongresin botëror të postave që u zhvillu në dohat Katarit ku morën pjesë 193 posta nga 193 vendet botës, rrëth 3.000 delegat, ku posta shqiptarë u blersua ke një nga gjash më të mirë, po a e meriton të kësh staf dhe këta njërës me që punun dhe i dhanë Shqipëris një rekord administrativ, të largoshin atë mënyrë nga puna. Dhe akord, unë isha njëri politikë, dhash përhegjën si mas të gjitha regullave, U mundova... administratës është një plage madhe. U mundova, u mundova të krejë dhe një kulturë të re. Pasarë si tim, i lash një volum me atër qka kishtë bërë posta shqiptarë, qfar kishtë në proces, dhe kush ishin projekte të tarënës. Trurin e posta zelë. Në mënyrë demokratike e kam dërzuar, në sytë stafit, por probleme shë e që thashë parë. Që sa di njerëzit, ka shumë njërës që kërkojnë të bojnë shkrimtarë pa pa lezua betarët. Zotikore, doa, doa vetëm të ju, ju pyes, aspekti menageriali dhe administrativ i një kompanije, pavarësisht nëse këtë shtetërora apo private, si që është posta shqiptare, a mund të aplikohet në drejtimin e një qyteti? Pa tjetër, një qytet mund të administrohet si një ndërmarje. Po, të thash dhe njerë, duhet të dush, duhet të kuptosh. Pa tjetër, po, realizimit... Duhet të kesh asetet e nevojshme. Arrë, Dhe nuk po flasim për para. Nuk bojnë tiga të i dorë centralve me karonca dora, zotë rikësh. nga kapacitetës, kjo është qeshe kapacitetës. Dhe po se shqiptarë është një aset, është zagonishtë komtarë. Dhe ju e një gazetarën du të të mos ulem në nivelin e, e komentit, se se s'kam kundështarë për balë, se po të kisha kundështarë për balë, dhe ta pranosha edhe komentin, edhe argumentin, edhe debatin. Po me s'kam kundështarë për bal, nuk po flasë. Por ama testojnë i tregun, testojnë qytetarët. Ata janë indikatorët direkt që marrin shërbime. Mos të në fillojnë që nga tabelat ku lezën posta shqiptare, shqimtare, kam të brënda, ke njerëzit që punojnë aty, bëjnë ju ju e një, bëjnë një sondajë. Dhe do të qikoni. Atë përgjigje që ju e prisi për i medje, do të mërëni nga qytetarët. Do të bëjmë për tjeder, në fund, edhe njerë, unë me vërte, do desha një vënd, një qytet në Shqipëri, që të drejtojnë në mënyrë eficiente. Drejtoi, më thonë se si një biznes i suksesshëm. A është e mundur të ndodh ndonjëherë në Shqipëri? Absolutisht pa. Ka, ka po. Ka kapacitete po, kur... burimeve njerëzore për të realizuar këtë projekt? Dëgjojë në ne ne shpesh herë diskutojmë. Dhe themi që ka me 10 ramira shqiptar që punojnë jashtë dhe janë shumë të vlerësuar nga kompanitë më prestigjioze në botë. Dhe ne për fat keq, kemi e moragji dhe të rurin. Pytja do t'ishtë më mirë së kur të ndërtojsh në këtë formë, të thuesh, a ka mundësin dhe njerë që këtyre njerëzve t'i kryohet klima e nevojshme dhe Shqipëria të kthej sytë nga kualitetet, a do të ketë ndë i herë situatë favorshme për këto njerëz që janë të investuar, jo vetëm për vetën, për dhe për kombin, të punojnë për vëndin e tyre, Kjo është qështja. Po dhe kjo qështje e zgjidhe dhe atje ke fabrika e zgjidhe dhe po thashtë. Sepse unë, me qovë se jam, me tëtë klasë shkollë dhe gjithë tjera di ka marë, i kam mble diplomat, kam futë dhe ja dhëtë master në gjepë, kur konkuroj me një shkenstar, do të thore, që ka studiuja shtetit, ka bë, unë e mundat e. Sotë? edhe është të dirëruar ti, nuk është me shpia dhijes këtu. Ja, këta është shmanë, këta këtë e fundë të kemi vërën e gjithë është me shpia dhijes. E, kjo është, adit. kjo është problemi dhe halëj me i malë, se si Shqipëria ka njërës të ditur, jo për të drejtu këtë vënd, po për po eksporton tru, realisht. Dhe kjo, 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 ishtë, keq. kjo është pjesa mërë. Kjo konsiderojë lemë shumë. Ne keq. duhet kërjojmë klimën e nevojshme që kualitetet mos në ikin, po tjenë këtu në bëndin tonë. Kjo është vendi begatë, Ja, po kjo vajet nga ta që i thrasë. Ka. Sa të do të thoja, për shumë, ja, po, po të marim që këthimi prapë të rëtë sekonda të dursit. Dursit është qytetë bregdetarë. Ka 57 km vi bregdetare. Ka 265 dit me djelë. Ka histori, ka arkeologi. Ka intelektual. A jemi në gjendje në që këtoj intelektual të vimë shërbim qytetit? Po që i sjell deti dursit? I sjell turizmin, i sjell komunikacionin detarë. shëllë krimën e mërkullushme. Po këto e në që ka qytetit dursit. Si të fejën kështë asete në të qytetarëve. Por, kur të folja parë, shfarë për profilin, thash pikat e dopta dhe pikat e forta. Po, porti nuk i bjen vetëm komunikacionin, qytetarët e malër të këto. Po, i bjen dhe ndotin e ambjendit. I bjen dhe krimin. Si të veprojt, që të mirët, të jenë dominancë. Dhe këto të jenë minorancë. Pra, durës ka nevojë Për administrim, ka nevoj dhe për qeverisje. Ose marrim arkeologjinë për shumë. Shumë fjalli janë thëmë për arkeologjinë e dursin. Ashtë që... me masakruara në Balkan. Këtë mosë temë gjithë botër. Këtë mosë temë gjithë botër. A tërë dursin ka pas një i përtejtë vazhdushme. Betoni o për kultura. Ka fituar betoni për fatë keqë. Një nëroj që kjo statistikë të... Kjo pas të i shjellat, shjellat o... Se dhe një përfundim të kunder dhe më të njërë favorit. Sepse nuk du t'a amyllë me, me atë e të nolit, që thonë të anës detit i palar, anës dijes i panëzën, anës sofrës i panëgran. Pra, ne i kemi. Ne prapë si shfrëtëzën. Prapë si shfrëtëzën. Po njërës dhe ditur pas kemi, se po eksportojmë tru. Po pëse si shjellim, si hajtë shjellim njërës dhe ditur. Të ndjekim ato që i të mos tentojmë të thymë këmbët atyre që i se njerës që ditë të përdorin hurin dhe litarin ka sa të dush, kurse njerës të ditur ka shumë pak. Në rojgja ato të shtohen, kryesisht pas këtëre zgjedeve të njëzë e njëzë e njëzë e të kemi sa më shumë njerës që ja? tjenë të merituar në ato poste që të tjenë me të vërtet administrator që sukses që ti të sidhën vlerat shtuar e qëtëtëve që të qeverizin. Do t'i falenderoj shumë që shumë që në argument, ju falenderoj për gjithë shpjegimin e gjithë atë Edhe unë ju falenderoj për mundësit që më latë për të komunikuar me Me knajsi, me knajsi. Ndërruar të isha me ish kretarën e bashkisë durë si zotin Arqilia Gorea, folëm pikërish për një administrim dhe qeverisje të mirë. Tek sa jemi në prak të zgjedeve lokale, në fund do të deshëm gjithë qytete më eficiente, qytete më të sukseshme dhe shërbime shumë më të mira. Falim dherit për vëmëndin, bashkë më rëpafshme. <tër> Filmi zbukur për realitetin e prostitucion. Kitty Hale Gjerës se filmi jek motivim të vim të matë grave në në për seksi. Rue që është antarja projekti Sex Work Outline Project të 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 të